Vendimi për të indeksuar pensionet në masën 8.6% nga 1 tetori ka shkaktuar përplasje dhe tone të ashpra në kuvent mes përfaqësuesve të opozitës dhe majorancës. Kreu i rithemelimit në Partinë Demokratike, Sali Berisha, ta se afro 48% e pensionistëve janë me pagesa të pjesshme, teksa si zgjidhje sheh përcaktimin e një minimumi jetik në vlerën e 200 eurove për person. Këto që thoni ju, këto janë hipokrizi, këto janë lot krokodili, këto janë pashpirtësi. Çdo lloj mase që mund të miret në rrafshin financiar monetar është absolutisht e justifikuar 100% për të vendosur minimumin jetik. Përgjigja i erdhi nga ministrja për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali, e cila tha se majoranca është e gatshme të shumëfishoj pensionet, mirë po nuk ka fondet e nevojshme për diçka të tillë. Ne nuk kemi bërë të gjitha ato që kemi dashur dhe do donim, por e sigurt është se ne kemi bërë sa kemi mundur. Pensionet janë indeksuar në vitin 2018 në masën 2.8%, në 2019 në 2.8%, në 2020 janë indeksuar në masën 2.3%, në 2021 janë indeksuar në masën 2.7%, në vitin 2022 janë indeksuar 2 herë pensionet. Socialisti Erjon Braçe tha se pensionet vullnetare do të shërbejnë edhe për shtresën e mesme, mirë po për demokratën Jorida Tabaku, Shqipëria po plaket pasi të pakt janë të rinj që zgjedhin të jetojnë në vend. Këtu, të gjitha ata që kanë pensionin, dënohen me pamjaftueshmëri. Da i thonë me të drejtë, nuk del. Të ardhurat natyrisht nuk dalin. Edhe, pavarësisht faktit të indeksimit që ne kemi bërë kohë pas kohë. Kjo reforme frenoi rritjen e pensioneve duke ja lënë në dorë qeverisë indeksimin. Pra pensionistët nën mëshirën e qeverisë, ndërkohë që tani popullsia po plaket, numri atyre që hyn në skem është shumë më i lartë se numri kontribuesve ose se ç'ishte pak vite më parë, qeveria nuk di t'i japi përgjigje. Demokratët nuk i kursyen akuzat as për korrupsionin qeveritar, të cilin e shohin dhe si arsyen kryesore të mosrritjes së pensioneve dhe pagave, duke bërë që një pjesë e qytetarëve të jetojë në kushte jo të përshtatshme.